ke ama, nuk e di, duhet të pyesja Spartaku nëse ka patur komunikim me të ëmën e Joy? Jo. Nuk kam informacion. Jo, nuk e informacion. Shiko, për pistën e kazinos, do të thoja diçka, domethënë. Në rast se do të kishte të dhëna serioze sa i takon një konflikti të mundshëm kazino, kjo do ishte pista e parë sepse besoj që administratori, sepse Joy ka punuar si krupier apo dealer dhe këto lloj punonjësish, pra në kazino nuk e di, un kam pak informacion. Këto monitorohen gjatë gjithë kohës, pra si për dealer i niveli bazi i shpërndarjes letrave apo hedhjes. Ka një mikqyrë se ka një mikqyrë që ai gjatë gjithë kohës së shërbimit monitoron. Në rast se do të kishte dyshime të caktuara për bashkëpunim me një letar, patjetër që kjo do të ishte vënë re nga mikqyrësi, nga ky mikqyrës, që marr masa ndaj Joy-t apo punonjësve të tjera. Ndaj them që është një pistë shumë e vakët dhe për nga mënyra se si ka ndodhur, sepse pse rikthehet tani kjo pistë, nëse ti e quan një gjë të mbyllur. Unë personalisht as vetë nuk e di sepse rikthehet. Unë kam raportuar i parit shtunën për kontrollet që janë kryer në orët e para të mëngjesit në bazë të një vendimi të gjykatës Tiranës, por nuk kam informacion që të janë kryer këto kontrole sepse është shkuar prapë tek personi i fundit i cili po themi e ka transportuar atë mbanesit që është shoferi Rodi Barçi. Nga ana tjetër, unë mund t'ju them që ka dhe dyshime që telefoni i Joy-t mund t'jetë ndruar qëllimisht, pra pasvordi e tonë. Dhe nga i që ne aktualisht, laboratori jonë shkencori policisë ka një kapacitet të kufizuar për hapjen e telefonave të caktuar pra të shkodimin. Ka një lloj mënyre për të bërë kjo, sepse është parë dhe me vlerë, për shembull që të hapet ky telefon iPhone i viktimës, është një lloj mënyre që operohet për ta dërguar atë drejt kompanive specializuara në Izrael, por atje ka një kosto relativisht shumë të lartë për buxhetin e institucioneve tona të hetimit. Nuk e di çfarë është bërë këtë drejtim, se si do të kryhet kjo procedurë pra për hapjen e iPhone-it, sepse aty mund të ketë dhëna të tjera për konflikte të ndryshme që mund të ketë patur viktima, qoftë edhe në raport në rast se doni të qëndrojmë pikërisht pistës lojës kanzeno, por ajo çfarë po im mshohet më shumë është pra një konflikt tjetër i një natyre jo me punën e saj të përditshme, por me ndonjë marrëdhënie të caktuar që ajo mund të ketë patur me individ. Nga ana tjetër, sa i takon lidhjes apo deduksionit logjik që i bëhet kësaj ngjarje me politikan të caktuar, ka të bëjë sepse në kazino ku ka punuar viktima Joy është aksioner dhe një i afërm i një zyrtari të lartë shtetëror. Kjo është lidhja që unë personalisht, por nuk ka rëndësi sepse nuk mund të shkojmë domethënë nuk mund të shkojmë aq lart sa ti lidhim. Okej. Okay, ta lidhim këtë ngjarje me një person i cili mund të jetë aksioner aty. Patjetër që në rast se hetimi mund t'rregojë që veprimet nuk janë bërë ashtu siç duhet, pra flas për vendngjarjen e parë, si është vlerësuar personat e parë që duhet të ishin pyetur, sepse në ngjarje të tilla çdo minutë është e vlefshme, jo më ditë edhe muaj që ne muaj të tërë që kanë kaluar që nga rasti. Por në rast se zbulohet që pikërisht ato mos veprime apo veprime caktuara, edhe ndrimi i pasvordit të telefonit të viktimës të jetë bërë qëllimisht për lidhje të caktuara, qoftë edhe për këto politikanë që janë përmendur, atëherë kjo është pastaj e bën edhe më tragjike ngjarje.